Teksa ula në të njëjtën tryezë të Berishës, gazmend Bardhi dhe aladëve të opozitës një ditë më parë u duk qartazi një goditje ndaj kampit të Lulzimbashës dhe një tendencë drejt ribashkimit, ky i fundit ka njoftuar se do të mbajnë mbledhjen e Këshillit Kombëtar të dalë nga kuvendi 2 shtatorit. Mbledhja do të mbahet më 9 shtator, pikërisht në të njëjtën sallë ku zhvillua takimi i gazmend Bardhit me Sali Berishën në Hotel Tirana dhe ku u bashkuan 43 deputet për të unifikuar, siç u deklarua, qëndrimet e tyre në parlament kundër qeverisë së kryeministrit Edi Rama. Pika vetëm e rendit të ditës është zgjedhja e strukturës së re drejtuese të Partisë Demokratike. Kjo mbledhje pritet të përcaktojë edhe një zëvendësues për postin e sekretarit përgjithshëm të Partisë Demokratike, i cili aktualisht mbahet nga gazmend Bardhi, por ai pritet të shkarkohet pas veprimeve të fundit me të cilat i ka dalë kundër Lulzimbashës dhe që një ditë më parë ul në një tavolinë me Berishën dhe deputetët mbështetës të tij.